Do t'jap më tepër informacione nga Lushnja. Julian, përshëndetje. Po, përshëndetje. Si ka ndodhur si ngjarje, Julian? Atëherë është plagosur kryetari i bashkisë Divjakët Fredi Kokoneshi, së bashku me shoferin e tij dhe një tjetër person me shtetësin nga shtetësi Erges Gjellini, më falni, i cili ka qenë punonjës IT në bashkinë Divjakët. Ngjarja ka ndodhur fillimisht në ambientet e qendrës shëndetësore të Divjakës, ku pasi kanë debatuar në fjalë, në fund agresori, pra Erges Gjellili, ish punonjës i IT-së së bashkisë Divjakës, ka plagosur, tentuar të vrasë pra kryetarin e bashkisë, duke plagosur. Së bashku me të është shofshir dhe shoferi dhe një person tjetër që... Po, Julian, ku ka ndodhur si ngjarje? Ku gjendeshin? Ngjarja ka ndodhur në qendrën shëndetësore të Divjakës, ndërkohë që kryetari i bashkisë Divjakës tashmë është transportuar me urgjencë në spitalin Lushnjës, ku po merr kujdesin nga mjekët, pra po janë mjekët, pra... Pra, edhe njerë, Julian, të lutem sepse nuk u dëgjua mirë. Ku ka ndodhur si ngjarje? Ku gjendeshin? Ndodheshin në qendrën shëndetësore të Divjakës. Okej. Aha. Dhe më pas, nga plakët e marrë, është transportuar me urgjencë në spitalin e Lushnjës, ku ndodhet në kujdesin e mjekëve të spitalit të Lushnjës, Zoti Kokoneshi. Po, çfarë dihet për Erges Gjellilin? Erges Gjellili ka qenë ish punonjës i bashkisë të Divjakës, ndërkohë që punonjës e IT në bashkinë e Divjakës, ndërkohë që ka pasur dhe bashkëshorten infermiere, nuk e dim ende, këto janë vënat e para që kemi, nuk e dim se ka derivuar debati fillimisht, që ka derivuar më pas në përdorimin e armëve të ftohta, pra me antikës, ku ka plagosur personin në fjalë, ka plagosur 3 persona. Po, a ka informacione si është gjendja e tyre tani? Gjendja e tyre është stabil në kujdesin e mjekëve, presim që të kemi edhe një konfirmim nga mjekët për çfarë do të vijë më pas terapia për kujimin e një vetëm kryetarit bashkisë, por dhe 2 personave të tjerë. E kuptoj. Mirë, ky është një lajm që sapo ka ndodhur dhe sigurisht duhet të të shkëputesh nga linja për të marrë më tepër informacione e për të rilidhur bashkë në raportim të drejt për drejt për të marrë më tepër informacione mbi këtë ngjarje, Juli. Falenderoj për momentin. Edhe unë falenderoj. Atëherë, ky është kryetari i bashkisë së Divjakës, nderuar shikues, i cili është plagosur ditën e sotme bashkë me shoferin e tij. Në fakt nuk është